Jo, ne do bëjmë bashkëbisedim, thjesht ja unë ashtu bashkë ta ashtu, o ti me konsultoj me klasën punëtore ja, ti je një nga ata, ç'ke, duke punuar, unë do ta shpall kandidaturën, fillon fushata kandidaturën për si i pavarur për kryetar bashkie për Libohovë. Po edhe po e bërën bashkimin ata, do konsultohem me ata që ashtu, me qendrën ata që më japin informacionet dhe do vendosim. Zjarr për zjarr kjo punë, mua ai e bën në të fshehtë Rama që bëri mbledhjen dhe nuk e shpallin, ne do ta shpallim zyrtarisht kandidaturën, fushatën elektorale. Daj, fillon fushata. Sponsorin e kam shumë të fuqishëm. Ti do më mbështesësh? Sot të mbështet, unë nga sponsori. Po, po, le tani nuk tregojnë të gjitha, po ti, po s'më the. ti personalisht me shoqëritë, me miqësitë e tua, Po s'më the, mirë, si të duash, nuk të, të, të tëra nuk tregojnë. se mund të jetë ai sponsor që unë s'e dua. Mos më vë në dilemë. Ore ti ke besim tek mua apo ke besim te të tjerët? Besimin te ti unë, se kam te të tjerët. Po. E po ti nuk do votosh, ti do votosh mua. Apo ke më shumë besim te Nardi? Varet se kur do shpallin ata. Ato se ti unë do ta bëj prapë apo jo. Nuk e di, unë ata më thanë mua, më dhanë direktiva shpalle kandidaturën tha, të pavarur tha. Fillon fushata tha. Po ta bëj prapë ai na fike pastaj. Nuk e di, ti vendose vetë kush të për këtë të bëhet më të mirën. Ndaj, unë po ta kërkoj publikisht dhe do ta hedh në fletoren time, Zyrtare. publike. Po, po, Faleminderit për mirëkuptimin. Kush ka dëshirë, le të votojë. Kush s'ka, si të dëshirojë.